ky personi që po bën cirkun është atje lart në ky litar. Edhe tani ai bën një pyetje, thotë, a mendoni thotë që mund ta kaloj të qerkën bosh në ky litar? Edhe tani nuk e di, mund të dyshoni, mund të mendoni, për t'ja i provuar sa i munden e kalon qerkën bosh. Tani vete këtë nga krau tjetër, edhe thotë, po tani a mundet ta kaloj të njëjtën qerkë, po të trau me tuma. Si mendoni? Tani, për të thënë që e bërë, e kalon edhe me tuma. A mendoni që e ka bërë? Imagjinoni si kur jeni në cirkë dhe po shikoni këtë ngjarje. Tani në qoftë se erdhe tretë, ai jep tumar, edhe thotë kush nga ju mund të vinë e qerka, edhe unë do ta kaloj këtë personin nga krau tjetër. A do kishte dikush nga ju guximin për të rritur aty nga e qerka? Edhe për të vajtur në krau tjetër? Vetëm ti. Ha? Ti do të kishe guximin. Do kishte dikush guximin? Vështirë. Po pse vështirë? Se ai e kaloi bosh, e kaloi me tulla, dhe pse që nga vështirë me një person? Ha? E sporti vështirë. Sport vështirë. Duhet të ushtruar përpara. Si? Duhet të ushtrohesh përpara, se do të direkt. Ka. Ndoshta. Tani, siç e dini këtë muaj, do të flasim për ringjallje. Edhe ringjallja, kur flasim për ringjallje, mund na duket si kjo historie, që mund të themi që po, ka ndodhur, po, e ka bërë, po pastaj kur e marr personalisht e ngjoh. Tani, kur e shohim shkrimin, ringjallja është një fakt me provë. Ringjallja nuk është një besim i verbër, që kështu mendojnë të krishterët, edhe duhet ta besosh për shkak se të krishterët po. Ringjallja është një besim me prova dhe fakte. Tani kur Pali na tregon te kapitulli 15, Pali thotë kështu, paktën në 3 prova. Thotë që e para është një që vaje shvosh, e dyta është që Jezusi i ringjallur ju shfaq të paktën 5.000 vetave. Disa ka vdekur do të Pali, të tjerë kanë ngjallë për shkak se po bëhet fjalë pas 6 vjet ose 80 vjetëve, si Jezusi kishte vdekur edhe ishte ngjallë, edhe patjetër që do disa kanë vdekur nga ata, disa janë akoma ngjallë. Po edhe një tjetër që Pali thotë po shkoi jetën e ndryshuar. Edhe Pali në fakt është vetë kjo që ka ndodhur me ata. Pali nuk ishte një besimtar. Pali nuk besonte tek Jezusi. Pali ishte e kundërta. Pali i përmbishte të krishterët edhe vajte gjëra tjerë sa miratonte vdekjen e tyre. Kur e kemi në veprat e apostujve që Stefani vdiq. Pali e në kohë, për ata që vinin në Evangelistë. Kështu që kush e bëri Palin të ndryshojë? Palin të ndryshojë e bëri Jezusi i ringjallur në rrugën e Damaskut. Po edhe dishepujt, kur i shohën dishepujt, sa era ata nuk vinin dakord ose nuk e kuptonin Jezusin. Po kur Jezusi u ringjall edhe ju shfaq, bilemi Tomai, edhe pse shokët e tij thanë që Jezusi u ringjall dhe na u shfaq, thotë jo. Po nuk ja pashë shenjën e koshës, edhe prindi nuk e beson. Po pastaj Tomai kur e pa, i tha Zoti im edhe familja ime. Ju në gjurmë, edhe i tha Zoti im edhe familja ime. Tani, imagjinoje kështu, imagjinoje sikur vaj do të ishte bosh, po Jezusi i pa ringjallë. Qa do thoshin? Thoshin që e kanë vjedhur Jezusi, na e kanë fshirë diku, s'ka ashe. Po imagjinoje këtë, që Jezusi i ringjallur, po varet mos ishte jashtë. Do thoshte këta dishepujt i kanë përmendur. Tani kur e shohim ngjarjen biblike, shohim që Jezusi u ringjall, vari ishte bosh, ju shfaq edhe shohim një ndryshim në njerëzit. Do na thuhet kështu që përveç Gjonit, të 11 shekuj janë martirizuar, do kanë vdekur për shkak se nuk e kanë mohuar që Jezusi është Zoti dhe Shpëtimtar. Tani nuk e di për ty, po ata do nuk ishin gati të disnin për diçka tjetër, përveç se të dëshmonin edhe të marrin shpinë që Jezusi po, është ai që ta që ishte. Kështu që ndërsa sot
do të vazhdojmë tek kapitulli 15, nga vargu 12 deri në 20. Edhe vargu 12 deri në 20 do të kështu. Edhe te ky pasazh do ta shikoni edhe ndërsa do ta lexojmë, që Pali argumenton me këta, me kishën e Korintëve. Ja ta lexojmë dhe pastaj do të vazhdojmë pasazhin. Nëse predikojmë se Krishti u ngjan prej së vdekurve, si mund të thonë disa prej jush se të vdekurit nuk do të ngjallet? Nëse të vdekurit nuk do të ngjallet, atëherë nuk është ngjallur as Krishti. Nëse Krishti nuk është ngjallur, atëherë edhe predikimi është i kohë, edhe besimi juaj është i kohë. Kështu që jemi dëshmitarë të rejtë për Kristën, sepse dëshmojnë punën e tij dhe themi se e kanë ngjallur Krishtin, të cilin nuk e pas kanë ngjallur, po tjetër se të vdekurit nuk ngjallur. Nëse nuk ngjallur të vdekurit, atëherë nuk është ngjallur as Krishti. Nëse Krishti nuk është ngjallur, atëherë besimi juaj është i kohët dhe ju jeni ende në mëkat. Atëherë kanë humbur dhe ata që kanë vdekur e kanë besuar në Krishtin. Nëse shpresojmë në Krishtin vetëm për këtë jetë, atëherë ne jemi njerëzit më të mirë. Por tani, Krishti është ngjallur prej së vdekurve dhe u bëri si e ngjalljes së të vdekurve. Nga Timotita deri në 20. Kur bëhet fjalë për ringjalljen, ne njerëzit vjemi në siklet. Se mundojmë po folëm për ringjalljen, vjen do na keq. Po edhe ringjallja nuk është diçka që po ta bëhet në muhabet për kafe. Se do nga kush do pozicion të vish, do zakonisht është tema e vështirë. Edhe njerëzit thuan këtë, thuan që po kush jep nga ajo bota e përteme, edhe na thanë se si ishte edhe ne nuk e besuam. Tani në fakt nuk është kjo vetëm çështja e vonë, ose soçi. Po kjo ka qenë edhe 2025 vite më parë. E mbani mend historinë e Lazarit, edhe pasanikut, se çan ndodhi ata. Në Bibël na thuhet kështu, edhe e gjejmë tek Luka 16. Na përshkruhet Lazari që ishte një person që ishte jetim, edhe që lypte për të siguruar bukën e gojës, edhe na treguhet për të pasurin, që ishte shumë i pasur, mirë po që të vdiqen. Edhe tani na treguhet që kur ta vdiqen, shohim që Lazari ishte tek Abrahami, edhe ky i pasuri ishte në përshkruar që po vdiqte në flakë. Tani kjo është histori, se Jezusi do të na tregojë diçka tjetër. Nuk e di mash historinë vërtetë ajo, po është një histori që Jezusi ka treguar. Edhe ne vargu tek vargu 19 edhe 31, ky tani se ka një indeks të madh, edhe ai po tregoj se ka një 5 vlezër që ata të tregojnë atë. Edhe ai thotë Abrahami thotë jo vetëm që ne nuk mund të vinim, do të vazhdojmë një indeks aq i madh. Pa i thotë këtë, se i thotë që po, jeta lexojmë që mos e them atë që kam në mendje. 19:31 është një gjithë pasazh. Po pastaj midis jush e nesh ose pastaj tha, atëherë në ardh, po të lutem të dërgosh në shtëpinë e Timatit, se kam 5 vlezër. Dhe ti para lajmëroje që të mos vinë dhe ata në vendin e mundimeve. Abrahami përgjigj, ka Mojsiun edhe profetët, ata duhet të dëgjojnë. Ai i tha, jo atë Abraham, por nëse shkon dikush nga të vdekurit, do të pendohet. Abraham i tha, nëse nuk dëgjojnë Mojsiun e me profetët, atëherë nuk do të bindem, edhe sikur dikush të ngjallej prej së vdekurve. Do dikush do që po erdhi nga bota e përteme, edhe na tha do ta besojmë. Jo plotësisht ishte vërtet. Jezusi na thuhet që e panë më shumë se 5.000 njerëz. Jo të gjithë ata që Jezusin e panë të ringjallur, e besuan Jezusin që ai ishte Zoti dhe Shpirtari. Edhe është vërtetë kjo. Edhe këtu ai po argumenton ai me Abraham. Dhe thotë po të bëjmë Lazarin të rejtë thotë. Ai thotë jo. Ai ka shkrim, është Mojsiu dhe profetët. Ringjallja edhe pse është një nga themelet e besimit tonë të krishterë. Prapë së prapë.
Vetëm do kemi nevojë për shkrim, kemi nevojë për të vërtetat biblike, kemi nevojë për të lexuar, kemi nevojë për të kuptuar, kemi nevojë për të lutur, kemi nevojë për të qenë në bashkësimin me tjetrin. Po nga ana tjetër është kjo, që pa ringjallje nuk ka lajm të mirë. Sa për folja ka huar lidhje me lajmin e mirë, që lajmi i mirë është që na tregon për atë që Jezusi ka bërë. Për diçka që kam mbaruar, që thotë që Jezusi vdiq për mëkatet tona. Edhe pas 3 ditë u ringjall. Nëse Jezusi nuk do të ishte ringjallur, nuk ka lajm të mirë. Kush është lajmi i mirë? Se pastaj shkoj çfarë pali si e përshkruan këtë. Thotë nëse Jezusi nuk është ringjallur, jemi akoma në mëkat. Nëse Jezusi nuk është ringjallur, po jemi dëshmitarë të rejë, se po e tregoj njerëzve diçka që nuk ka ndodhur. Edhe po, nëse ne të krishterë, besojmë vetëm për një jetë këtu, po ne jemi në të mirë të fare. Jeta nuk do të kishte kuptim, nëse ne do të ishim kalimtarë për njerëzve në Krishtin. Ne, Biblia na thotë që ne njerëzit jemi krijuar për përjetësi. Fakti që jemi këtu ku jemi është për shkak të mëkatit dhe rebelimit të tërmis, po shpirti jonë është krijuar për përjetësi. Edhe si jetojmë në përjetësi, është duke u falur nga mëkatet, duke i besuar përmisët edhe veprës që Perëndia ka bërë. Po pa besim është e pamundur të shkosh tek Perëndia. Këtu në historia e Lazarit është një mënyrë e madhe që nuk ata nuk mund të vinë tek ne as nuk mund të shkojnë tek ata. Kështu që ndërsa i shohim këtë pasazhin me më shumë detaje, do të shohim të paktën 2-3 gjëra. Para është problemi. Do pse Pali vjen me argumenta ndaj kishës në Korint. Se po Pali po thotë çfarë po bani ju, do të vojtoni me këtë sikur nuk ka besim nga ana tjetër predikoni që Jezusi u ringjall. Po nga ana tjetër Pali thotë shumë që ka të paktën 3 argumenta në lidhje me ringjalljen. Edhe Pali thotë edhe tjetër që nëse ne e besojmë që Jezusi është ringjallur, kjo do të jetë jeta jonë, se si ne jetojmë në këtë. Do Pali, jo vetëm Pali, po Biblia na inkurajon, na motivon për një besim aktiv. Nuk është një besim që del pensione, po Biblia edhe Pali në këtë rast, po thotë që nëse vërtet e beson Jezusin si Zotin dhe Shpëtimtarin, e po këto janë gjëra që duhet të bësh. Ose kështu duhet të duket jeta jote. Ose kështu duhet të trajtosh të sillesh të jetosh. Do nëse vërtet e beson Jezusin, nëse vërtet e beson që Jezusi vdiq për mëkatet tona, nëse vërtet e beson që Jezusi u ngjall pas të 3 ditë, edhe ai e mundi vdekjen, edhe Pali do të thotë shumë janë disa gjëra, shumë duhet të bësh. Edhe pastaj do të vëmë në kjo, në pika e fundit, që cilat janë disa nga hapat praktik që ne si besimtarë duhet t'i marrë ndërsa i besojmë këto vërtetë. Edhe e para është kjo që do të marrim tek pasazhet që lexova sot. Është duke folur besimtarë, për shkak se besimtarët nuk po besojnë tek ringjallja, edhe pse po e predikojnë ringjalljen. Se Pali e mund të thotë, nëse predikojmë se Krishti është ringjallur prej së vdekurit, si mund të thonë disa prej jush se të vdekur nuk do të ringjallë? Pali po i kushton, një farë mënyrë Pali po i thotë, po da në dy po thamë që Jezusi u ringjallë, dy po predikojnë nga anë dhe nuk po besojnë. Do ishte një situata reale me kishën e komunitasve, që ata nuk besojnë në ringjallje. Ose nga anë tjetër shkjo, se ndoshta nuk ta besojnë si një filozofi, jo, po ringjallë. Por nga anë tjetër nuk ishte një ndikim në jetën e ata. Do nuk ka mënyrë Pali nuk po shkruaj në qoftë prit, nëse ti mendon këtë, po duhet të jetë ndryshe, do të bësh ndryshe. Kështu që Pali po i thotë që do kjo, nëse i themi këtë, kjo jeta është e vërtetë. Nëse predikojmë, edhe duhet ta besojmë. Dhe nëse kjo ka qenë vërtet për kishën e Korintas, po për kishën bugjëllore këtë mirisht. A kemi edhe ne këtë besim në
Imaginoj tani Lazar. Mbasi u ringjall, mbasi Jezusi e ringjallë Lazarin, ai të bësh e kështu. Kush është Jezusi? Do me qatë kush. Do ma po jetojmë si, tani nuk na flitet shumë për Lazar. Nuk na thuhet çfarë e Lazari pas u ringjallë. Po mund ta kuptojmë mirë që Lazari do që Jezusi në ishte mirënjohës për atë që Jezusi bëri. Tani ne besimtarët e kishim studiuar në Krisht. Kur e mendojmë, kur e besojmë atë që Jezusi vdiq për mëkatet tona, dhe më parë, ose në librin e Korinthëve, a na ndikon kjo në mënyrën se si jetojmë? Po është vetëm thjesht një gjë që ka ndodhur, edhe nuk na ndikon vitën ose të menduar ose të vepruar. Se nga ana tjetër është kjo, nuk ka asnjë varë deri në vitin 2025 që jemi sot. Nuk ka asnjë varë tjetër që është poshtë. Do mund të besosh në filozofi, në fetë të tjera, në të po shkon edhe ja gjen varin aty drejtësi. Kurse vari Jezusi është poshtë, edhe ka një tabelë është poshtë. Për shkak se Jezusi nuk qëndron në varë, për shkak se vdekja që është arritur në fundit nuk e njëjtë. Jezusi ka pushtet mbi gjëra më të frikshme ndoshta që ne njerëzve mund të kemi. Tani nuk vetëm mund të dëshmoj që vdekja edhe destinacioni ku shkon pas vdekjes. Ishin disa nga pyetjet që ma trazonin mendjen edhe shpirtin kur isha vogël. Edhe ajo që më dha inkurajim ishte kur dëgjova për e parë për Jezusin. Që Jezusi ka ardhur në tokë për të marrë mëkatet tona. Edhe Jezusi nuk ndeti në varë për në ringjallë. Edhe ku besojmë ne, ati do të shkojmë. Nëse i besojmë Jezusit, falemi nga mëkatet, edhe shkojmë tek Perëndia. Destinacioni jonë përfundimtar është Perëndia. Edhe kjo është ajo që të paktën më ndihmoi mua të kuptoja që ka një shpresë, edhe është dikush që ka pushtet, një gjë ndoshta për të keqe që shpirti e mendja ime ishte duke u marrë në atë kohë. Tani, kur shohim Palin që për këtë bisedë Palin me Korintasit, shohim këtë, që Palin po përdor argumenta të drejta. Don Palin nuk po i bie tërtor, Palin do të rëri po predikoni që Jezusi është njërë, nga në tjetër një person. Që po zërë? Po tani nga në tjetër Palin tregon këtë, që janë të paktën 6 pasoja, që në qoftë se nuk beson në ringjallje, ka paktën 6 pasoja. Edhe Palin e rëndit edhe po shumë, që predikimi, në qoftë se Jezusi nuk është ringjallur, Palin e predikimi e shqipot. Që po predikon? Predikimi e njësë. Pastaj do të shohë që edhe besimi juaj është i fortë. Në qoftë se nuk beson në ringjallje, do çfarë besimi? Besimi juaj është i fortë. E tjetra është kjo thotë, apostujt edhe të tjerë që na thanë, ata pas kemi njerë, se do të këtu që ne jemi dëshmitarë të rejnë të rëndisë në qoftë se të njerë në ringjallje Jezusi të së vdekur. Pastaj tjetra është kjo që ata që kanë vdekur në Krishtin, janë në humur. Kështu që tjetra është kjo, të krishterët janë më të mirë në qoftë se besojnë vetëm në Krishtin. Do të ishte në qoftë se besojnë vetëm në Krishtin. Atëherë Jezusi s'ka dashur, si është dashur asnjë arsye të mirë. Do në qoftë se njerëzit e dopen vetëm për kaq sa jetojnë në tokë, shkojnë ku shkojnë nuk kanë si, atëherë pse ka erdhur Jezusi? Do Jezusi pas ka bërë një punë të pafileshme, që si ju ka asnjëherë në fund. Po tani ne dimë që Perëndia nuk punon në Perëndia. Perëndia nuk bën në komunizëm kishte kështu punë pa punë. Shkoni pa ditë shëndetje që janë filluar. Edhe kjo është vetëm për të mbajtur të zënë, por nuk ishte punë. Kështu që Perëndia, nëse kjo jetë është vetëm kjo jetë, s'ka një jetë tjetër, nuk ka bërë punë pa punë, që ka sjellë Jezusin edhe ka thënë vetë Jezusi. Po Perëndia ka ardhur në formë njeriu për të na shpëtuar ne
Kështu që do në Perëndia nuk ka bërë një punë me pavlerë. Tani një tjetër është kjo, që atë që parë po thotë, është që po i kthej realitetit të ringjalljes, se por e shoh në vargun 20, ai nuk e mbyll vetëm argumentin ose kështu, po tani Krishti është ngjallur për së vërtetë. Dhe ungëria e ngjalljes të të vdekur të tjerë. Kështu që tani kush mendon ose do ta themi kështu, kush është problemi të mos besosh në ngjallje? Problemi është ky, dhe pari na thotë disa gjëra, që ata që nuk besojnë në ringjallje, nuk jetojnë me shpresën e ringjalljes. Kjo botë, me hallet, problemet, sëmundjet, do të ta marrë gëzimin e të shpresën që Perëndia vjen duke na thënë që unë kam mundur pa armiku të vdekje. Kur ti nuk e beson që ka ringjallje, kur ti nuk e beson që Zoti është fitimtar, atëherë do të jetosh me shpresë pa shpresë. Edhe tjetër është kjo, që ata po gjithashtu nuk e kanë fuqi për të përballur me hallet e vështirësive. Se nëse nuk beson në ringjallje, problemet, hallet, shqetësimet, sëmundjet do të të mbajnë poshtë, nuk do të japin shpresë. Tani në anën tjetër kemi këtë. Jezusi te vargu 55 thotë këtë. Jemi prapë në një kapitull. Thotë, o vdekje, ku është fitoria jote? O vdekje, ku është thumbi jote? Ata që nuk e besojnë në ringjallje, nuk e kanë fuqinë që Perëndia ka bërë. Dhe e fundit është kjo, që ata që nuk besojnë në ringjallje, nuk e marrin shpëtimin seriozisht. Se imagjinoj këtë që ti beson te Jezusi, ja ke dorëzuar jetën e Jezusit, por nuk beson në ringjallje, po për çfarë të motivon të jetosh në dyshë? Kush të motivon të jetosh në dyshë? Ama në qoftë se beson që ka ringjallje, edhe ti do të jesh shpëtitësisht në Perëndinë, edhe do të jesh në mirës permisi për atë që ka bërë, do të jesh motiv për ta marrë seriozisht shpëtimin tënd. Tani, ajo që pari na sfidon është kjo. Pari po na thotë që besimi, ringjallja, ka fakte të forta. Nuk është besimi verë, që besohet si të patë. Nga ana tjetër është kjo. Pari thotë që vetëm për shkak se Jezusi u ringjall, mëkatet tona janë fare. Nuk ka një shpresë tjetër për mëkatet tona. Do vetëm se Jezusi e mund të vdekje, pagoj çmimin, ne mund të falemi në besim. Po nuk ka, i ke për vepra të mira, i ke thonë që në mënyrë ose në atë mënyrë, nuk do të lajë mëkatin të. Ringjallja thotë që ne të falemi, që Jezusi e mund të armiku. Edhe tjetra është kjo, që shpresa jonë është sikur. Shpresa për te aso që i jeda nësia. Shpresa jonë është sigur për shkak se Jezusi është ringjallur. Edhe Jezusi është ringjallur. Edhe Jezusi do të marrë që do të jetë do të Perëndia me ne. Që edhe kur kemi hallë dhe probleme dhe shqetësime, nuk i përballen me jetën vetë, por tashmë kemi Jezusin i cili na ndihmon për të përballur me hallet dhe problemet që jemi në. Tani do të kalojmë me të paktën pari jetë 3 argumenta në lidhje me ringjalljen. Dhe këto 3 argumente po thonë. Do të shumë, nëse e parë që në gravatë 12 dhe në gravatë 15, nëse Jezusi është ringjallur, nëse Jezusi nuk është ringjallur, atëherë krishterimi nuk ka kuptim. Ai ligjë nëse nuk ka ringjallje, nuk do kishte krishterë. Se çfarë do të predikon filozofia? Do predikon një fe. Po pari do të shkak se Jezusi është ringjallur, ne mësojmë, jetojmë, jemi gati të vdesim për t'i dërguar nga ringjallja e tjetër. Tani nëse Jezusi nuk është ringjallur, pari do të shohë që nuk ka faj. Nuk ka faj.
do të jemi në mëkat. Edhe nga ana tjetër do të jemi të ndarë nga përmia. Tani pani po po flet. Edhe çfarë është gjallja po pani, kur bëhet fjalë për mëkat. Asi puna e fakturës. Kur vete në marketin dhe vjen diçka, tani kultura jonë nuk na i kërkon fakturën burdan. Në Amerikë zakonisht ose edhe në Europë, nuk e di. Në Amerikë pa fakturë, do të ishte vështirë tani një atë marketin që vetë. Tani ringjallja është faktura që perdia na jep për mëkatet tona. Kur ne i besojmë Jezusin, si sigurohemi ne jemi të falur? Po sigurohemi për shkak se ringjallja, për shkak se Jezusi paguajë mëkatet tona. Ringjallja është faktura për të na treguar që kur ne i besojmë Jezusin, jemi të shpëtuar, jemi të falur. Edhe pati këtë përmendon. Tani, ja të rinë 30 sekonda këtu. Kur Perëndia na ka falur për shkak të dashurisë së Tij, a ka një person në familje, në shoqëri, në lagje, që ndoshta ka nevojë për faljen tënde? Ose a je ti që ke nevojë të shkosh dhe të kërkosh dikush të falë për shkak të atë që ke bërë? Do ringjallja duhet të na motivojë për të kërkuar edhe për të falë, për shkak se jemi falur, për shkak të dashurisë së familjes. Kështu që nëse është dikush në jetën tënde që ka nevojë të falë nga ty, shko e vetë. Nëse është dikush që duhet të kërkosh falje, ringjallja të tregon që duhet të shkojë. Jezusi, edhe pse dinte që ne jemi mëkatarë edhe nuk do jemi të përkushtuar, ai japi, e sakrifikohu, u ringjall, edhe është me ne për të na ndihmuar. Kështu që nëse Jezusi e bën gjithë këtë për shkak të dashurisë, edhe ne do të motivohemi nga dashuria e Perëndisë për të vajtur, qoftë për të kërkuar falje, qoftë për të falur dhe tjerë. Edhe argumenti i tretë i pali është kjo, që nëse Jezusi do pali nuk është ringjallur, atëherë nuk ka shpresë pas vdekjes. Nuk ka shpresë. Do të përjetojmë si njerëz të mirë. Pa shpresë. Tani e vërteta është kjo, që ka shpresë për shkak se Jezusi është ringjallur. Edhe shiko, kur përballesh me situata të vështira në jetë, edhe ndoshta këto situata të vështira të ndihmojnë për ta parë, por kur përgjegjëson. Kush është ai shikami jo që po rri atje afër? Nga në kush po vete edhe po gjen strek. Në situata të vështira e kanë të mundur të ta tregojnë sa të mirë e ke fermerin e besimit. Se të shkunë, në si puna të fermerit që ta ballesh, do të shkunë shtëpinë për ta treguar sa të mirë e ke ballë. Situata të vështira e kanë të mundësi të shkunë në fermere për ta treguar ku është baza e besimit tënd. Tani, kemi të paktën një nga historitë që më doja të ndaja është kjo. Edhe ndoshta të shumë të një nga ne e njohim. E ka njohur, po e ka njohur Darda Vino, një vajzë adoleshente nga Koçka, që u përballë me vdekjen në moshë. Edhe tani Darda nuk do të shkojë që e intervista, ose të njerëzit që kishin mundësi ta takojnë, e shikoni këtë shpresën, çiftësinë edhe besimin e Jezusit. Tani, shiko që ka tha Darda në tani, fjalët e fundit të Dardës i shikoj. Thotë se unë nuk di që adesso mi prendo un secondo. Darda thotë shumë që shkon në predikimin e re.
me shpresë dhe dashuri për përdim. Edhe një ardi mos arrokitar, edhe grupi aperimit e nga të përdim si asnjë tjetër, jo më të zesa. Në faktë. Se u spara qaj e nuk i qaj, po... Do më qëse data nuk do beson të në religione. Ta kishe roshë, nuk do shë roshë. Nuk do shë roshë, po mos besoj. Nuk do të i roshë roshë. Darda për shkak se beson të tek Jezusi rindane. E pati të mund të thoshtë të gjë, fole për shpresën dhe për dashurinë e Perëndisë. Tani kur jemi të sëmurë, kemi asë dhe probleme, a kemi më të letë të mos mendojmë për shpresën, për dashurinë, të akuzojmë për një. Dhe shumë të kisha rejnë në frukë të disë për një. Të në vetë një të pyetje për me që a ka të një kushim jetë a jote për shkak se ti beson në atë që Jezusi ka bërë edhe që mundi atë vdekje. Apo jeton si një person që atë rëngjili edhe rinjallë po e ndikon jetën tënde, po i le halë problemet si mundë të reformi, edhe mos e shikosh të shpresën që t'jemi të Jezusi. Rinjallja është një realitet që ndryshoj diçka. Edhe pari në të tërë, pari të tërë që kur besojme të kungjili, kur besojme të rinjallja, identiteti jo më ndryshoj. Nuk jemi më robër të mëkatit, për jemi të Perëndis. Po gjithashtu qëllimi më ndryshon, nuk jetojmë më për vete, për kënaqësitë e vetes tonë, po jetojmë për atë që vdiq edhe u dha. E heqim fokusin nga vetja edhe e rakontajmë në Perëndis. Kështu që nëse je duke jetuar për dëshirat, për aspiratat e tua, edhe nuk po e shqeqe si të të shpundit në Perëndisë, po ndoshta kjo është fija për ty kthyer, edhe mos jetuar për vetë, por të jetë shumë Perëndisë. Edhe tani e ardhmja është ardhmja e çdo besimtari, secili që ka besuar në Jezusin, është ndryshe. Për shkak se vdekja ka në fund. Kështu që vedem la noi. Ei partono në besim për te se çfarë jetë në sjellë, për shkak se Jezusi e mund të vetë. Ei nuk usimshëm për të përballur me vdekjen, për shkak se Jezusi është shpëtimtar. Edhe një të fjalët e fundit që pari nga thotë tek libri në kapitullit Korintas ka thotë kështu. Thotë, puna juaj në Zotin nuk është e lehtë. Do jeni kujdesshëm për të punuar, për të shërbyer, për të qenë kujdestar në Zotin. Për te ato se që mund të thuan njerëzit, si do të reagojnë njerëzit. Për shkak se mundi jo nuk është i kotë në Zotin. Mundi jo të jetë i kotë pa Zotin. Po mundi jo nuk është i kotë në Zotin. Që që vetë një. Zotë, ne jemi me njës dhe falenderues faktin e ringjalljes. Falenderojmë për një që kjo ringjallja është vepra jote, ku ti për shkak të dashurisë tënde, edhe veten tënde,
edhe nëpërmjet vdekjes pagove mëkatin tonë. Dhe falenderoj për një që varja shposh për shkak se ti u rinjalla. Edhe tani, kur ne të besojmë ti je me ne, edhe lutem që për te se çfarë je në mundë në sjellë. Për një në kemi shpresë dhe besim të plotë, që këtu do ta bëjmë për lavdërinë tonë. Edhe lutem për të Shpirtin i Shenjtë do na forcë edhe pushtetin për të bërë në të. Të duam të Jezus, të mirënjohës që je Perëndia e rinjallë dhe je gjallë, edhe falenderojmë të miku edhe shoku jonë për të na ndihmuar në këtë jetë që kemi të japën të lavdëruar. Në emër të Krishtit të lutem. Amen.